Në krye të bankinës shqiptare të futbollit ton do të jetë Mehdi Zhega. Me 5 vota pro nga 7 gjithsej, Zhega ka dalë fitues ndaj 6 kandidaturave të tjera. 54-vjeçari Mehdi Zhega, ish futbollist i shuar i Vllaznisë së Shkodrës, Dinamos, ekipit ton përfaqësues në vitet 61-79, është mjeshtër i merituar sporti. Ka mbaruar Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Dega Meteorologji dhe më pas ka kryer dhe Institutin e Lartë Kulturës Fizike Vojokushi. 4 herë kampioni i vendit dhe fitues i Kupës Republikës dhe 2 herë fitues i anketës futbollisti më i mirë i vendit. Gjatë kësaj periudhe, Mehdi Zhega ka kryer dhe shumë kurse kualifikimi brenda dhe jashtë vendit për trajner. Ka udhëqyer Vllaznin në sezonin 80-81 duke fituar dhe Kupën e Republikës. Më pas për 10 vjet radhësi ka qenë metodist pranë Federatës Shqiptare të Futbollit duke kryer dhe detyrën e zëvendës trajnerit të ekipit kombëtar në vitin 86 dhe trajner ekipit shpresa në vitin 89. Ka drejtuar seminare kualifikimi në të gjithë vendin me trajner të futbollit duke botuar dhe një sër artikush me karakter shkencor e sportiv. Drejtimin e tij në krye të ekipit kombëtar do ta fillojë me turneun Rotmans në Malt që zhvillohet në fillim të vitit të ardhshëm.